Pasi ministrat propozuan objektivat e 100 ditëve të para të qeverisjes, fjalën e ka marrë kryeministri i vendit Edi Rama, i cili ka bërë një përmbledhje objektivave të qeverisë së tij në këtë periudhë kohe. Kryeministri tha se lufta ndaj korrupsionit do të jetë një ndër objektivat kryesore të qeverisë që ai drejton në 100 ditët e para të saj. Kryeministri Edi Rama ka paraqitur prioritetet e 100 ditëve të para të mandatit të tij të dytë. Në Asamblen Kombëtare të Partisë Socialiste i ka evidentuar si prioritet e kyçe luftën kundër krimit, korrupsionit dhe informalitetit. Lançojmë operacionin kombëtar kundër rrjeteve kriminale si një fazë të dytë të operacionit kombëtar që po mbyllet me sukses në pak ditët në vijim për çrrënjosjen e kanabisit. Lufta kundër kanabisit nuk mbaron me ndalimin e kultivimit masiv të, por hyn në një fazë të re me përndjekjen e rrjeteve kriminale dhe sigurisht jo vetëm të rrjeteve kriminale që janë të lidhura në mënyrë ose një tjetër me këtë veprimtari kriminale, por edhe të të gjitha atyre në thonjzat fortëve që janë mësuar të bëjnë ligjin në për feudet ndryshme në periferit e qëndrave urbane. Është vendosur si shënjestër dhe besoj që do të marim rezultate të knajshme kështu si që po ecim, jo vetëm për të ullur në mënyrë drastike numrin e dokumentave që shteti kërkon nga qytetari, dhe që qytetari prej 27 vitesh shkon dhe i gjen derën shtet, por edhe nga ana tjetër për të hequr përfundimisht nga çdo lloj liste e nevojave të drejtanishme, leje, autorizime, licenca të tepërta, të kota që vetëm kanë krijuar stres, kanë zhvilluar korrupsion dhe kanë penguar energjitë e këtij vendi që të fokusohen aty ku në fakt duhet të fokusohen, tek zhvillimi, tek rritja ekonomike, tek mirëqenia. Pasi foli në Asamblenë e Partisë Socialiste për objektivat e qeverisë që drejton në 100 ditët e para, kryeministri Edi Rama ka prezantuar zëvendës ministrat. 4 do të jenë në Ministrinë e Bujqësisë, 4 tek Bujqësia, 3 zëvendës ministra në Ministrinë e Evropës dhe Punëve të Jashtme, 4 në Ministrinë e Brendshme, 4 zëvendës ministra në Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë, ku është edhe një shtetase holandeze, 4 në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjetikës, dhe nga 1 tek Mbrojtja, Arsimi dhe Sporti, si dhe 1 tek Drejtësia.